në drekën e ceremonisë përkujtimore të 79 vjetorit të qlirimit të Tiranës. Jemi shumë të lumtur dhe të nderuar për prezencën tuaj sot këtu. Më lejoni të ftoj për fjalën e rastit nga prefekti i qarkut Tiranë, Zotit Afrim Qendra. Faleminderit. I nderuar kryetari i bashkisë, kryetari i qarkut, i dashur Gjergji, i dashur Ulsi, të dashur familjar të dëshmorëve dhe pastarët të tyre. Ndihem shumë i nderuar që jam sot këtu në këtë ditë të shënuar për Tiranën. Nuk besoj se ka moment më domethënës për një qytet se sa dita e lirimit. Është si një rilindje e dytë dhe një ringritje mbi rënohet e luftës për të ndërtuar të ardhmen e vendit tonë. I tillë është 18 nëndori për Tiranën, ditën kur populli i këtij qyteti triumfoi dhe hapi një faqe të re. Liria e fituar 79 vite më parë ka emër, dhe emri i saj është Lufta Nacional Lirimtare. Lirimi i Tiranës dhe gjithë Shqipërisë është vepër e partizanëve, e bijve dhe bijave më të shquar dhe atyre që dhanë jetën për lirinë e këtij vendi. Sakrifica sublime e atyre që e vunë idealin e lirisë dhe të adheut për para jetës e tyre, meritojnë për uljen tonë më të thellë, respekt të jashtëzakonshëm dhe mirënjohje pa kufi. Me qëtë të sot, Tirana është veshur kuqezi dhe mbushim 79 vjetë, unë doja të uronim edhe qunave të në kuqezi që janë në Moldavi të në sigurojnë kualifikim dhe të në avim e fitore. Pas gjatur duha të them lavdi dëshmorëve të Tiranës, lavdi rezistencës historike që u bë këtu në këtë qytet, shumë respekt dhe mirënjohje për familjet e veteranëve që dëshmojnë vazhdimisht me krenari sakrificën e paraardhësve të tyre. Takojmë 79 vjetorin e qlirimit të Tiranës. Rrof Tirana, rrof Shqipëria, shumë faleminderit. Më lejoni të ftoj për fjalën e rastit kryetarin e Këshillit të Qarkut Tiranë, Zotin Aldrin Dalipi. I nderuar kryetari i bashkisë së Tiranës, faleminderit për ftesën dhe organizimin. Të nderuar përfaqësues të qeverisë, deputet parlamentit, prefekti i Tiranës, kryetari i Këshillit të Bashkisë së Tiranës, të dashur veteranë e pastardhës, familjarë të dëshmorëve të luftës. Sot kryeqendra e Shqipërisë Tirana jon kremton një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë së kryeqytetit. 17 nëntori për qytetarët e Tiranës është një pikë referimi dhe moment krenarie. Prezenca juaj dhe gjithë aktivitetet të organizuara në këtë rast në nderim të luftës dëshmojnë përgjegjësinë dhe detyrimin patriotik të gjithëve ne për rëndësinë historike të kësaj date, për amanetin e dëshmorëve të luftës, të cilët aspironin që Shqipëria dhe kryeqyteti i saj të ndiqte rrugën e prosperitetit, bashkëpunimit, rrugën e Shqipërisë euroatlantike. Në fakt, muaji nëntor është muaji i shqiptarëve. Në këtë muaj kemi pikërisht pikfesat më të bekuara të historisë tonë politike, siç janë 28 nëndori konstituimit i shtetit pavarur, 29 nëndori pavarësia e dytë kombëtare, por në këtë muaj mbar Shqiptaria kremton edhe 115 vjetorin e alfabetit përbashkët të gjuhës shqipe. Dhe në këtë rrjedh të ngjarjeve kryqare të historisë është dhe 17 nëndori. Shlirimi kryeqytetit pati rëndësinë e madhe politike dhe ushtarake. Forcat pushtuese nazifashkiste, të cilët qëndrojnë në ndërtesat e ministrive, të bankat, të bashkia dhe të zona ku ndodhej asaj kohe Hotel London, sot Muzeu Historik Kombëtar, u zbrapsën pas 19 ditë luftimesh fal solidaritetit të adhurueshëm të gjithë qytetarëve të Tiranës me forcat shlirimtare. Shlirimi i Tiranës
kur orzoi fitoren e luftës antifashiste nacional shlirimtare. Për këtë arsye, sot, ne jemi krenar për ju, dhe ajo që do të thoja është që veteranët dhe pasardhësit e dëshmorëve të luftës janë rrënjët e krenarisë tonë kombëtare. Faleminderit gjithëve, gëzuar festën e shpirimit të Tiranës. Kam kënaqësinë të ftoj kryetarin e organizatës kombëtare për dëshmorët e Lançit dhe dëshmorëve të tjerë të Azveut, zotin Gjergj Velo. I nderuar Zoti Erjoni Veliaj, i nderuar Zoti Aldrin Daliti, i nderuar Zoti Afrim Tjandur, të nderuar deputet të Kuvendit Shqipërisë, të nderuar pjesëmarrës, pjesëtar të familjeve të dëshmorëve dhe veteranëve të luftës dhe nga shoqëria civile. Ju sjell përshëndetje nga zemra të të gjithë familjeve dëshmorëve, por po theksoj veçan nga shoqata e dëshmorëve të UÇK-s dhe të dëshmorëve të kombit të Kosovës, prej Zotit Jashari. 79 vjetë më parë, Ushtria Nacional Shqiptare që ishte ere në mosh, e në përvoj e lindur në male, lugina e fushë, në radhë të mbushura me fshatar, bujqe barin të thjesht, nga fshatrat, punëtor nga qytetet e vendit, pas 19 ditë me luftet të Akfot, e të pandëprer i dha popullit të kryeqytetit dhe gjithë Shqipërisë Tiranën e shliruar nga kthetrat e nazifashizmit dhe të bashkëpunëtorëve. Lufta ishte e ashpër e pa barabartë, dhe një ndër betejat më legjendare të deri tanishme të zhvilluar prej saj. Kjo fitore i dha vendit e popullit Tiranën e shliruar, i dha kryeqytetin e lirë, duke i krijuar pushtetin të ri të drejtën e qeverisjes nga Tirana. Në luftë për shlirimin e Tiranës, përveç brigatës parë, morën pjesë brigata e 4, e 8, e 10 dhe brigata e 24. Kjo fitore u realizua me sakrificën dhe trimërinë e partizanëve, me gjakun e 224 të rëndve që më pas u shpanë dëshmor të Azveut. Gjaku që muloj rrugë dhe sheshtet e Tiranës. Kështu Tirana, për e të parë në historinë e saj, u shlirua nga luftëtarët të gjithë krahinave të Shqipërisë dhe të vetë popullit Tiranës. Sot, me krenarin që u takon gjithë shqiptarë dhe popullit kryeqytetit e qanti, po kremtojnë të fitore ku morën pjesë familjet e dëshmorëve dhe veteranëve, veteranët pasardhës, pensionistë të rinj dhe nga shoqëria civile. Prezenca e kryetarit bashkisë Zotit Erjon Velia, e deputetëve të qarkut Tiranës, të Zotit Afrim Tjendrë, prefektit dhe Zotit Aldrin Dalipi, kryetari këtyllit qarkut, e bëjnë më të gëzushme dhe më solemne këtë përkujtimore. Me këtë rast, urojnë që populli i kryeqytetit të ndihej thellësisht, si vlerën e fitores, po ashtu dhe punën e këtij pushteti, që po i ndryshon faqen për ditë më shumë. Puna për përmirësimin e kushteve të jetesës dhe për kujdesja e vazhdueshme u pa u vlerësua në eliminimin e pasojave të tërmetit të nëndorit të vitit 2019 dhe të Covidit një vit më pas. Kushdo dëshiron që Tirana ta shikoj më mirë dhe në shërbimet e përditshme të ndjejmë me të shikojnë zhvillime më të shumta dhe në sistemin arsimor, shëndetësor, në artë e kulturë, sikundër dhe rendje që fjet të jenë më të sigurta. Ndryshimet në vitet e fundit kanë qenë të mëdha, ndaj shpreh besim se ardhmja do të jetë më e mirë sepse vrejmë përkushtim dhe përgjegjësi prej drejtuesve të saj. Në emër të dëshmorëve dhe të heronjve dhe të artistë tonë të kryeqytetit, shprehim besim që bashkëpunimi jonë me bashkinë do të ngrihet sjasherë në një nivel më të lartë në të ardhmen, duke u caktuar edhe një zëvend kryetar bashkie përveç zonjës Gjenovefi për të bashkëpunuar e realizuar aksione konkrete të përbashkëta
për përmisimin e simboleve dhe shmorve erojve se periuda para viti 39 të atot luftës në kënë shqimtare dhe të dëshmorve që të ranë të rinjit të sotme. Duke falënderuar bashkin dhe personalisht kryetarin Erjon Velijen për organizimin e këti për kujtimin, do të dëshiroja të shpreh këtu një disjush 2-3 propozime të ardhur nga degët e në degët tona, por dhe nga historian, gazetar, antar të organizatës kontare për dëshmonë të luftës antifashiste nacional shqiptare, se Tirana, kryeqyteti ynë meriton të ketë gjithë simbol, mbar kombëtar, në qendër, dhe që ati të erojt kombëtar, gjithë kastriotit së nërbeu. Ku të mëshirohet historie e popullit në shekuj në liri dhe në pavarësi, demokrati, se dhe gjaku i të rëndve të gjithë korave. Propozimi tjetër është memoriali për terrorin e 4 shkurtit premti i shkaqëruar dhe nga kryeministri. Dhe propozimi i fundit është organizata e dëshmorve. Organizata tona në për çdo bashki e kanë vlerësuar shumë lartë vlerën dhe punën e tërheqës që kryeson Tirana. Prandaj propozimi jon është t'ia drejtojmë Këshillit Bashkiak që zoti Erjon Velijaj, zoti Aldrin Dalipi, zoti Afrim Qendro të shpallen qytetarë nderi i Tiranës. Faleminderit e gëzuar ditën e madhe të shlirimit. Lavdi dëshmorëve të Tiranës. Faleminderit për fjalët dhe propozimet. Fjala e rastit është nga kryetari i Komitetit Kombëtar të Organizatës së Veteranëve të Lancit, nderi i kombit, zoti Hulusi Hako. Motra dhe vëdhezër, veteranë dhe pasardës, familje të dëshmorëve dhe ju të nderuar zyrtarë. Kërzuar 17 nëndorin ditën historike të shërimit të kryeqytetit tonë, prologut të shërimit të krejtë Shqipërisë. Është kjo një ditë e madhe, një ditë me vlera, që organizata jonë e mbanë në kujtesën e sajtë, në vërpërëtën e sajtë, se një ditë të shënuar të shprejës të adetarizmit shqiptar. Popullin vazhdimisht e ka dashur lirinë, njësoj si bukën, ujin, ajrin dhe djelin. Në mësë më tepër. Kjo u dëshmua katë të Cipërisht në luftën tonë të madhe që i presim 79 vjetorin dhe e festovshim në 80 vjetorin në jubilevën e saj në me madhështi asërës që i takon për shumë vjetë e motë. Êshtë kënaqësi që Tirana i jepë kësaj dite të vetë dhe jo vetëm të vetës për gjithë Shqipërisë, këto vlera, këto kuptim dhe që bashkë me organizata tona të shoqërisë civile janë të pranishëm deputet, zyrtar, njëshë, të më thënë që popull dhe qeveri jemi një dhe të pandar për këtë kauzë për një Shqipëri më të mirë, të lirë gjithë një, të begat dhe të lëndë. Faleminderit. Më lejoni të ftoj për fjalën e rastit, kryetarin e bashkisë Tiranë, zotin Erjon Velijaj.
Në një moment kur Churchillit ju kërkua që të reflekton të mbi luftën dhe luftëtarët dhe shkrimtarët, e tha diçka që shumë njerëz ndoshta konsideruan tabu në atë moment. E tha, në luftë nuk do të thotë, ose nuk duhet domosdoshmërisht të jesh i mirë. Duhet të jesh i drejtë. Kështu që nuk ka njerëz të mirë në luftë. Ku shkon në luftë, merr pushtën për të qelluar dikë tjetër. Merr armën për të shkatruar dikë tjetër. Kjo që të themi që keni bërë një luftë të mirë, ose që lufta është gjë e mirë, kjo është gabim. Në luftë duhet të jesh i drejtë, dhe pyetja nuk është kush është i miri. Pyetja është kush ka të drejtë në një betejë. Dhe për drejtën, shpeshherë derdhet gjak. Shpeshherë duhet luftosh, shpeshherë duhet vihesh kundër njerëzve të tjerë. Se ndoshta në kushte normale do mendoje kur, po nëse përgjigjja është ai ishte lufta e drejtë dhe ai ishim ne në anën e drejtë historisë, atëherë përgjigjja në 17 nëntor ishte po, para 79 vitesh, është po edhe sot. Kjo ishte lufta jonë e drejtë, dhe shkrimtarët e luftës, ata që i dhan Tiranës, kryeqytetit, lirinë, të pa asistuar nga forcat sovjetike, forcat ruse që ndihmuan shumë kryeqytete të tjera, meritojnë sot gjithë respektin, gjithë turulljen dhe gjithë mirënjohjen tonë. Dhe unë besoj që dhe në botën ku jetojmë sot, po bëhet i njëjti diskutim. Ka diskutime mbi numrat e njerëzve që mbasin njerëz janë histori jashtëzakonisht të trishta. Po prapë pyetja e Churchillit është, nuk është detyrim të qenit i mirë. Detyrimi është qenit i drejtë dhe të luftuarit në anën e durt të historisë. Ne edhe sot janë vërtet mirënjohës për gjithë ata që na nderojnë këtu, shoqatat e veteranëve, shoqatat e dëshmorëve, pastartësit, të gjithë ata që mbajnë gjallë këtë frymë. Mbien mirë që janë gjithë autoritetet tu, duke filluar nga përfaqësuesit e qeverisë, përfaqësuesit e parlamentit, përfaqësuesit e prefekturës së qarkut, të gjithë ata që janë dedikuar për të transmetuar një brez ditëri të gjithë këtë punë, të gjithë këtë pasion, të gjithë këtë filozofi të qenit i drejtë. Edhe mbien mirë që sot ajo Tiranë për cilën luftuan ata të rinj, shumë të rinj, sot disa prej tyre janë mbi 90 vjeç dhe do të nderohen. Kur mendoj që ishin lule të rinisë, teksa sot shikojmë se çfarë bëjmë me Tiranën, kryeqytet evropian i rinisë apo i sportit, apo me aktivitete të tilla, ti mendon që përpara 79 vitesh një njeri në fakt duhet shkonte të luftonte, duhet shkonte të jetë jetën, duhet të rrezikonte gjithçka që kishte, pasionin, ëndrat, moshën e vet, familjen. Ndaj edhe sot për ata të rinj të asaj moshe që sot janë 90 e kushtuar vjeç, edhe do të nderohen, më vjen mirë që kemi këtë organizim për të reflektuar pak e për dedikuar respekt edhe me njohje për gjitha ta që nga bënë sot krenar dhe që luftuan anën e durti. Sot, është gjithashtu një moment reflektimi, se nuk besoj që kjo është vetëm një ritual kër vjen data 17 për të vendosur simbolet kombëtare dhe për të vendosur disa lule. Nuk është një ritual rutin, është një moment për të reflektuar pak, edhe për të pyetur pak vetën, ku njëri shkon luftë dhe jep jetën, për çfarë e bën, ose për çfarë lloj tirane luftoi. Dhe ku shikoj që sot u bë 8 vite, kjo është një traditë shumë e bukur që e filloi Edi Rama kur ai ishte kryetar bashkie. Edhe vazhdojmë dhe sot. Po kur mendoj që u bë 8 vite dhe ne nuk me gjysmën tjetër të spektrit politik nuk kemi bërë asnjëherë nderime së bashku, ti thua që ka akoma vend për reflektim. Edhe si gjakut tyre mos ketë shkuar kohë, na duhet kuptojmë pse rrata jon, pse kombi ynë akoma vazhdoni për çfarë. Pse duhet bëjmë homazhe vetë vetë. Pse nuk mblidhemi dot nderojmë dhe të respektojmë ata njerëz. Pse disa nga ne hyjnë nga dera, disa të tjerë nga këngëllat dhe nga dritarja. Çfarë ka ndodhur? Ç'është ky mallkim që nuk na ndar? Mos apo kthehem nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pas nuk diskutohet fare, jo vetëm ashtu si tha Gjergji që të gjithë kryeqytetet e rëndësishme të botës, që ishin anë e durt historisë, Washingtoni, Londra, janë patjetër mbushur me monumente. Dhe ashtu diskutohet fare që të majtë djathtë do respektojnë gjakun e trëndëve. Si ka mundësi mas 79 vitesh, ne vazhdojmë akoma të përçarë? Kush janë ata që i mbjellin këtë fakt për çfarë? Për ditë dhe që investohen në ndarësi dhe jo në dashuri, jo në bashkim. Ndaj në çoftë mendojmë që lufta ka mbaruar, unë besoj të kundërtën. Ne luftën dhe betejën duhet me i fitu për ditë. Ne duhet ta fitojmë për ditë betejën për një Tiranë Europiane. Ne në çdo ditë, në çdo aksion tonin, duhet kemi parasysh këtë sakrificë që është zakonshme dhe fitojmë për ditë për të justifikuar atë sakrificë. Që shpirtrat e tyre thonë, ja ka vlerë. Kjo Tirana sot është pak më e bukur, është pak më e pastër, pak më rregull, ka miliona turistë, është sot një nga kryeqytetet që është zhvilluar më shumë në rajonin tonë. Sot kjo Tiranë ka Kolegjin e Evropës, ka piramidën ku fëmijët mësojnë punë digjitale që i mëson çdo fëmijë tjetër në Perëndinë. Sot kjo Tiranë ka shkolla ku mësohet jo vetëm në kushte më të mira,
po dhe me këtë kulturë të antifashizmit. Qoftë dikush mendon që ne kemi fituar betejën antifashizmit, thjesht do të hapi edicionin e lajmeve. Dhe të shikoj se si lëvizjet fashiste dhe naziste janë gjalëruar sot. Ne thotë shikoni zgjedhjet e fundit në Gjermani ku një nga partitë ekstreme të djathtë mori në një nga landet 16% dhe në një vend tjetër 18%. Kështu që kush mendon që janë shuar lëvizjet ekstremiste, fashiste, naziste, thjesht do të hapi lajmet. Duhet shikoj se si antisemitizmi sot po lulzon, se si gjuha e urrëties dhe përçarjes po lulzon, se si sloganet për të anihiluar edhe për të përjashtuar tjetrin lulzojnë, se si dhe këtu në Shqipëri, vendi që lulzoi prej emigrantëve, ne diskutojmë a do i hapim dyert për afganët, ukrainasit apo dhe afrikanët në ato mundësi modeste që ne kemi dhe në ato angazhim që kryeministri dhe qeveria jon ka marrë. Dhe sa shpejt harrojmë, duket sikur e vetmja gjë që mësojmë nga historia është të mësojmë asgjë nga historia. Dhe edhe pse kemi qenë përfitues kryesor të politikave të pranimit, të politikave të mikpritjes, shpesh herë po ata njerëz që në mos fizikisht ata po ai mentalitet që bashkunoi me nazizmin atëherë, bashkunon me të keqen dhe sot. Dhe këta janë shqiptar. Këtë të keqen nuk po na e bën dikush tjetër, shkjau apo greku apo gjithë ato alibi që ne kemi për shqiptarët që na vijnë që janë teori konspiracioni në pjesën më të madhe. Këto na ndodhin mes nesh, kjo përçarje ndodh mes nesh, dhe këto bashkëpunime me të ligën ndodhin mes nesh. Dhe unë besoj që i vetmi detyrim që i kemi atyre djemve dhe vajzave që 79 vitën përpara dhanë gjakun për të shkruar Tiranën, që Tirana të vazhdoj të jetë europiane, të vazhdoj të jetë si përpara, të mundohet që betejën ta fitoj për ditë dhe jo të kënaqet me një betejë të 79 viteve më përpara, sepse nëse e fitojmë çdo ditë betejën tona, atëherë do kemi vërtet kryeqytetin europian për të cilën u luftua dhe për të cilën u bërë gjatë. Sot kam një mirënjohje të jashtëzakonshme për gjithë ata prej jush që kanë qenë në shkolla, që kanë kaluar kohën nxënësit, për t'u kujtuar që Tirana që kemi sot nuk ka qenë gjithmonë e tillë. E për t'u kujtuar që bashkëmoshatarët e tyre bëjnë një sakrificë të jashtëzakonshme. Është shumë e rëndësishme që kjo kujtesë të vazhdojë të mbetet dhe vlerësoj jashtëm të gjithë këtë punë didaktike për të shkuar në të gjitha institucionet tona arsimore dhe për të punuar me trinj që të kujtojmë këtë kohë të javdishme. Ndërkohë dua që të angazhohem ashtu si e tha me drejtë miku një Gjergjvelo, që bashkia të vazhdoj të bëjë më shumë. Edhe në çështjet e përkujtimit, jo vetëm në qendër Tiranës, por edhe në zona në periferi, ku kujtoj që kemi disa angazhime në Shëngjergj, dhe kemi disa brigada në Zallherë, dhe kemi disa kontribute edhe në zonat më periferike. Pra nuk është vetëm qendra e Tiranës dhe Peza, dhe do angazhohem që në këtë mandat të tretë ne vërtet lëmë një shenjë që qyteti në jetë tjetër të kujtoj këto kohë. Dhe ndërkohë besoj fort që edhe kjo thirrje siç e bëj çdo vit, edhe për kolegët tanë të opozitës, është mëkat i madh për diçka që gjithë bota krenohet, ne të jemi të përçarë. Ne të vazhdojmë të jemi për Gjermaninë e fundit edhe të vazhdojmë të jemi të ndarë në mënyrën se si nderojmë. Të paktën ky duhet të jetë një moment bashkimi. Kështu që dora ime është e shtrirë edhe zemra ime është e hapur, mendja ime gjithashtu, që të gjithë kolegët pavarësisht bindjeve politike të na bashkohen. Të jemi bashkë në momente të tilla kyç, ashtu siç bën e gjithë bota e civilizuar. Ju jam mirënjohës të gjithë atyre që kontribuojnë edhe në organizata të dëshmorëve, familjeve dhe veteranëve. Unë e di se çfarë do thotë organizosh njerëz, sidomos në këtë kohë ku secili ka një agjendë të ngjeshur. Fakti që disa njerëz lën kohë nga koha e tyre, jeta e tyre, familja e tyre për t'u dedikuar kësaj kauze meriton gjithë respektin dhe gjithë mirënjohjen tonë. Shumë faleminderit. Ndërkohë, një nga vlerat që kam dashur të kultivoj në kryet bashkisë të Tiranës ka qenë ajo e mirënjohjes, e qenit mirënjohës. Edhe unë e di që faktikisht koha bën vetën, edhe këto dreka përkujtimore bën gjithmonë më të vogla, sepse shumë veteran, shumë miq tan, edhe prej moshës që kalon, nuk janë mes nesh. Edhe për këtë vërtet ndihem i trishtuar, po ky është cikli i jetës. Ky është cikli i jetës. Megjithatë nuk do doja kurrë që ata që janë mes nesh dhe që kanë një kontribut të jashtëzakonshëm të largoheshin nga këto data pa e ndjerë mirënjohjen e thellë të Bashkisë Tiranës edhe të gjithë kolegëve tanë. Kështu që sot do kërkoj ndihmë nga kolegët. Dua që të nderojmë disa nga ata që e kanë filluar jo në lule trinis, po si fëmijë, disa si korrierë nëpër brigada, disa si ndihmësa dhe pastaj janë atashuar me brigadat partizane në disa nga batalionet sulmuese dhe i kanë dhënë le të themi pjesën e adoleshencës, atë pjesën ku ti je i shkujdesur dhe do duhet ishe duke luajtur me shokët, i kanë dhënë atë pjesë të çmuar
të rinis shumë të hershme kësaj kauze kaq të madhe. Kështu që sot do të dëgjojmë nga disa djelmosh 90 vjeçar, të cilët jam i sigurt që do e vlerësojnë faktin që gjithë komuniteti, ky qytet, kjo bashki, kjo prefektur, ky qark i nderon. Ndërkohë e di që sot e kemi agjendën e ngjeshur, edhe do doja që në vazhdim aty parimi që duhet me institut betejë për ditë, shpresoj që edhe çunat sot bëjnë detyrën në Moldavi dhe ta fitojnë atë betejë. Dhe nëse jeni gati, atëherë do doja që të thrisim secilin prej personaliteteve që nderojmë sot. Shtoj për qëzikatër e mirënjohet, Zoti Hulusi Hako, për kontributin e pashtombullt në mbrojtjen e idealit të luftës për liri dhe transmetimit tek brezat e rinj të vlerave, sakrificave dhe dhe pohimit të treguar gjatë epopejës së lavdishme të luftës nacional shpirtare. Bashkia që më nëzori prapë këtu, më obligon të deklaroj publikisht që kënë derim që më bënë Tirana është derim i gjithë Shqipërisë për organizatën tonë të madhe, të mirë, adetare dhe është një stoli që do vendoset në stolin e organizatën tonë dhe për mua personalisht. Një obligim i madh që le të paktohet akati, do shkohet i nati, do shkohet fryma avdetare për ta bërë këtë organizatë një dedashmen të denjë të avdetarisë të patriotizmit gjitar. Ne këto bukur i ke për fond, kurse këto i ke për në shtëpi. U tua ultyu dhe asë janë dhe bukurita që përna rëfën. Zoti Ndue Ded Dobiba ka shërbyer si korier partizan në brigadën e 6 të filmuese dhe më pas në brigadën e 22 të filmuese. Aktualisht është aktivist në zonën nr. 1 në njësin administrative nr. 1 në qytetin e Tiranës. Zoti Zenel Bajram Koshaj, në moshën 14 vjeçare, u rrestua në brigadën e 8 të sulmuese, në batalionin e 3 pikërisht në ditën e krijimit të saj, me datë 25 prill të vitit 1944. Aktualisht është antar i Komitetit Organizatës së Veteranëve të Lancit të qytetit të Tiranës dhe njëkohësisht antar i Këshillit Zonal nr. 2 të Njësisë Administrative nr. 2 në qytetin e Tiranës. Zoti Ali Beqir Fyren që në atakon si shqiptar për popullin dhe Shqipëri të dualti i partizan dhe falenderojmë pjesë marsit që balafaqohemi me një për një aktivitet shumë të rëndësishëm shlirimin e Tiranës. Dy momente për shlirimin e Tiranës, të vafem unë, një minutë, të të më thua...